18, Partia Demokratike Zyrtare nuk e njeh më Gazmend Bardhin si sekretar të përgjithshëm. Si till, a mund ta mbledhë ai Këshillin Kombëtar apo jo në datë 27? A do të njihen vendimet që do të merren nga kjo mbledhje online? Se ka shumë kanë thënë ata që kemi hiqë gazin. Pasi që përpara ata sipas sa marr vesh të lajmë. Datë që ka shumë përparu. Po çfarë është vendosur në datë 18 sipas jush? Vula kanë marr dhun vula. Po pra po, po vula në emergjencë. Vulën. Po se shka kohën do të akresi... Jo, vullëm, kush e kishte? E kishte Zoti Bardhi apo jo, deri më tani? A i që si pas statutit e kishte dhe e ka Zoti Bardhi. Ate vullë që kanë ata le ta mbajnë dhe ti pinë lengun. Pra në sensi që ta mbajnë, të administrojnë, ose nuk e ti do të lenë njëherë aty, do të kemi vete, do pytë se mbajnë këshua, ta takte që ka ta rap vullën. Ndiqë në mrapa, kape, ku e do vullën, balë, ursyrë dhe në drakë... Zoti Koleshi, qëfar do të ndodhë? Qëfar do të ndodhë me grupimin tuaj? Në bas datës 27, në bas garës, përfundimit garës, në bas zgjedhjes kreu të Partisë Demokratike, qëfar do të ndodhë me ju? Se shet, ja do t'ja them, atë që i kemë bërë gjithmonë, do fillori strukturim Partisë Demokratike, do është atë ditën e jente 207 burë dhe gra vendosë realisht kthejnë, t'jam një faqe tjetë dhe historisë bashkimit demokratëve. Nuk ka rëndësi se bashkohet Luli me Saljunën, po jo, bashkimi demokratëve shumë e rëndësishme se kjo pjesë. Ideja mbi gjithë unë është kthimi të opozitarizmi. Unë nuk mendoj që ka pas në i dy mujosh më të rezikshën për qeverinë Rama se këto skandale që ka pas të dy mujo, po jo. Po e keni pargje këtë grupin e për dëzvyrtare ju këta që ka mirat e mirat në rrëtin parlament majnë një për të tyre fjalim? Se është djekë parlamentin në sensin e skandaleve gjithë. Ku ishin këta? Dekord, këtë regon që opozita nuk është e fort. Jo me jo, kjo të rëgon që se ka njëri fare mende për opozit, marim e partim për dhe kisë me dhe la, se nuk për negociojmë do të nuk për në thret një në për televizionë. Po me kë do negociojmë? Me 14 maj, se shiko pak, më dhe ku arrim ne, grosëllane që se e jeminit me shumë. Të një thot kemi heqë 50.000 antarën nga 2021, që më kërpane ka le 25.000. Po mi me burëdheot. I hoqim në 25.000 dhe deri këtu 50.000. Edhe thanë që ata që kam punuar me themelimin, po ata që si shifar ja futën gjumit, ku janë ata? Pas kanë drejtë kandidokën ata, ka i vite gjysë pra që si shifar si vend. Asë në parlament, asë parti, asë në zgjedhje. Po këta? Së pas kanë fare këta, këta ishin këshu. Jo, motivë, jo, po ne o lamë se bëm një hapë pasë. Jo, më ke detyrimet i të ata që të votuan si deputet minimalisht. Ke detyrimet e partia që të detit 9 vjetë, hunga humbja në humbje, si detyrim që t'i vish t'i apësh një dorë, pas taj t'a tregojsh që du të bësh prapë kryetar partije. Shui që i këti, ri, fli, gjumë, hajde freskët. Dekord, nuk më këtheve përgjigje, më the do të njësë restrukturimi me 7 deputet, do të njësë restrukturimi i Partisë Demokratike? Orë, pse keni këte informacion nga burë me 7 deputet? Se të s'pë kuptojë të kjo. Po t'pash, në 7 deputet janë përronësuar, kanë firmosur shkresën, apo jo? Nëse ka të tjerë, ma konfirmoni. Janë 30 deputet. Janë 30 deputet me që ka firmoni. 30 deputet? Si 7. Po atjetër, si 7. 7 janë ata që ka marrë inisiativën për 30 ushtrinë kombëtare. Pse kini, që ka që kohë që ka 2 ditë që qakullon me 7 deputet. Pra janë 30 deputet. Po, jo, shumë mirë, prandaj jemi këtu që arsojmë të gjëra. Po, janë gjithë deputetet. Po, gjeni gjeri, po dhurata që, po gjithë me këta që nuk janë të 7 deputet, kam firmosur këtë listë. Pa tjetër me, gjithë e kam firmosë këtë listë. Nuk jam 7 deputet, mund të janë 30. Nuk me sa këtjo, po 7 deputet është që morën e se tim për të rritur gjithë në tarë të kontaktuar dhe për të mbledh firmat.